Banorët e Rriollit kanë vijuar edhe sot protestën e tyre kundër ndërtimit të rezortit Blue Borgo, një projekt i lidhur me biznesmenin Bashkim Ulaj. Tubimi është shoqëruar me tensione pasi në zonë kanë qenë të pranishme forca të shumta policie, të cilat kanë penguar banorët t'i afrohen kantierit të punimeve. Protestuesit kanë tentuar të qajnë kordonin policor për të hyrë në zonën ku po zhvillohen punimet, por janë ndalur nga efektivët. Ata këmbgulin se toka ku po ndërtohet u përket atyre dhe e kundërshtojnë ashpër projektin, duke e cilësuar si një shkelje të drejtave të tyre. Është toka jon, s'lejojmë të na e marrin. Malsorët e mbrojnë tokën me gjak, deklaruan banorët, të cilët kërkuan gjithashtu që Fatmir Shpelzaj të paraqesë dokumentacionin për pronësinë, nëse pretendon se toka i përket atij. Situata u tensionua mëtej gjatë ndërhyrjes së policisë, ku disa prej protestuesve u shoqëruan në komisariat. Gjatë aksionit janë përdorur edhe fyerje nga ana e efektivëve, duke e rënduar mëtej klimën në zonë. Ndërkohë, punimet për ndërtimin e rezortit Blue Borgo në një sipërfaqe prej 146 hektarësh kanë nisur që në fillim të shkurtit, pasi kompania përkatëse ka marrë lejen e ndërtimit. Projekti parashikon ndërtimin e 33 strukturave akomoduese dhe shërbimi, me godina nga 3 deri në 10 kate mbi tokë, si dhe 1 kat nën tokë.